zgjidhim tani këtë ushtrim. Një anije lundron në fillim 48 km në veri e më pas 64 km në pendim. Sa larg nga vendi i nisjes gjendet anija? Ne do zemë se në qastin fillestar, anija ndodhet këtu në një pikë A. Fillimisht, ajo lëndron në veri. Duke bërë 28 km. Pra, arrin këtu në një pikë B, që do të thotë që AB-ja është 28 km. Pastaj anija kthehet për në perëndim. Dhe bën në këtë drejtim bën 64 km. Në dhemë se arrin këtu në një pikë C. Bëcaj, pra është 64 km. Ushtrimi kërkon sala nga vendimisjes gjende panija. Atere, vendimisjes është këtu, pika A. Panija ndodhet, bas këtyre dy lëvizjeve, ndodhet në pikën C. Atere, ushtrimi nga kërkon të gjejmë salak vendi të nisjes do dhe talija. Me fjallë tjera të gjejmë arca. Në të reshme e vatë, se aja basë me pikë pëjtje. Pa edhe njerë, kjo është 28, kjo është 64. Atere, treken që jam bëtë sen, është treken me shkëndrejtë. Meqenëse veriu dhe perëndimi formojnë këmbin e drejtë. Atëherë zbatojmë në trekëndin e ABC, zbatojmë teoremin e Pitagorës. Dhe kemi AC-ja në katror, barras. AB në katror plus BC në katror. AB në katror plus BC në katror. Bëjmë nxënësime. Dyshtetet në katëror, plus 64 në katëror. Atere, dyshtetet në katëror. Dyshtetet në dyshtetet. Tetërtet në 64. 8-4, 32, edhe 6, 38. 4-8, 32, 203, 4-4, 16, edhe 13. 4, 82, 10, 93, 12, e 1, 13. Atere, atëse janë 4 orë, barës. 2304 plus, e shojnë dhe 64 në katëror. Ose ndryshe 64 e 64. 4 e 4 e 16, 4 e 6 e 24 e 5, 6 e 4 e 24 e 4 e 2, 6 e 6 e 3 e 6 e 38. 6, 5 e 4 e 9, 8 edhe 2, 10, 0, 1, 3, 1, 4, 4,096. Atëre, atëse janë 4 orë, barës, 6 edhe 4, 10, 9 edhe 1, 10, 9 edhe 1, 10, 3 edhe 1, 4, 2,
edhe 4 këtu, 6. Edhe një, të vejmë shumë një randë tjetër, këto 2304. 6 e 4 e 10, 9 edhe 1 e 10, 4. Pra që janë 4 orë. Barës me 6 e 10 e 4. Gjesh 1400. Pasaj e në 4 orë. Marceja vete do tjetë rrënjë 4 orë e kësaj. E gjesh 1400. E cila mund të shkruet 64100. Dhe është rrënjë 64 se e rrënjë 100. Rrënjë 64 se shteta. Dhe 100 se 10. Bas me 80. Atër e përgjigje, oceja është 80 km. Ose anija, mund të imi që anija ndodhet 80 km larkë vendit të nisjes. Ka që atër e me lidi me këtë ushtë.